romans të Rubinsteinit si mirënjohje për Nina Mullën, mentoren ruso-shqiptare të Evis Mullës. Koncerti lirik i të Intes në mbrëmje në salën e koncerteve në opera shënon një fillim për 26 vjeçaren. Pas specializimit pranë skalas në Milano, ajo është në kërkim të një debutimi të vërtet në opera, brenda apo jashtë vendit. Po unë jam në një moment që bëj audicione këtu, atje, kudo dhe përpishim që të afirmohem. Natyrisht është një periudhë që lirika nuk është, sidomos lirika italiane, nuk është në gjendje të ofrojë një stabilitet shumë të madh. Megjithatë, jam 26 vjeçë dhe kërkoj vazhdimisht shumë nga vetja. Dhe po përpiqem që të krijoj një stabilitet timin. E shoqëruar nga pianistja Ardita Qafoku, që ofroi një Chopin mjaft të ngrohtë me repertorin e arjeve nga La Bohème, Così fan tutte, Evis Mulla prezantoi atë që ka mësuar dhe që mund të jap në këtë moment të sajin midis Tiranës dhe Milanos. Bëhet fjalë për repertorin që pak a shumë këndova sonte, do me thënë për opera si Bohem, për opera si Così fan tutte, tjere tjere. E shoh Evisin si një artiste shumë të kompletuar, me një teknik të avancuar vokale, e cila gjithë energjinë e saj, botën e saj të brëndshme, e shpreh shumë mirë, realizon të gjitha kërkesat e duhura, do me thënë për të patur një performancë shumë dinjitoze. Në këtë mbrëmje që i shërben sopranos dhe si një njohje me trupën e re drejtuese të teatrit të operas dhe baletit, e cila në fakt nuk ishte pranishme në koncert, Evis Mulla shoqërohej nga kolegë të brezit të saj, violinisti Dardan Osmanaj dhe pianistja Jona Karasani. Për nostalgjin apo sentimentalizmin e të gjithve, me këngën shqiptare të Avni Mullës, sopranoja mori përshëndetjen më të mirë nga të pranishmit. Kënga ka një histori për gjithë shqiptarët. Agime shqiptare është gati një himn i dytë për gjithë shqiptarët që është kompozuar nga Xhaxhaj im Avni Mulla dhe me qënë se unë bajt njëtin mbi emër dhe është një muzikë kaq emocionuese sepse jo, duhej sjellur. I të njëtit mendim është dhe tenori i skenave botërore Sajmir Pirgu i ndodhur këto ditë në Tiranë. Sidomos nga Arja Bohemës dhe pjesa shqiptare tani është në fund që ishte, mund them edhe bisi që i dha endezi sallën. Mendoj që është në rrugën tepër të bukur, tepër të mbarë dhe shpresoj që të tilla talente nga Shqipëria të na dalin me dhjetra sepse kanë me të vërtet nevojë. Informuar për standardin e ri të vlerësimit të artistëve që po përpiqet të vendos Ministria e Kulturës edhe në opera, Pirgu jep një koment për ABC News. Po i ndiqni zhvillimet e fundit në opera? Po i kam ndjekur dhe mendoj se reformat duhen bërë se Shqipëria ka nevojë për reforma, por gjithsesi duhet patur dhe shumë kujdes që meritokracia të mbizotrojë.